pandemia u sulli goxhat e lashe, por edhe një favor unik. Qytetarët e Gjilanit do të kenë internet të garantuar dhe atë falas, të paktën për asa zgjasin të lashet me COVID-19. Këtë shërbim atyre u amundson komuna. Kjo është falë aktiveve tona të vazhdueshme që i kemi pas për ndihmë qytetarëve të Gjilanit dhe në bazë të kontakteve që kemi pas me ta, në kuadër të thirrjes rrënjë shpe, edhe kjo është një ndihmë. Falë këtij projekti, besohet se do të rinë më tepër në shtëpi edhe ata që jetojnë jashtë qytetit. Po vazhdojmë me punën teren vazhdimisht deri në finalizimin e komplet pjesës më të madhe të qytetit Gjilanit për me kalu fazën e dytë në fshatrat e larta që është. Në kompaninë që u angazhuan vullnetarisht për të bërë këtë gjë, janë optimist se interneti falas dhe i pandërprerë do t'i bëjë gjilanasit të rinë në shtëpi. Në mënyrë që ata klientë qytetarët mos dalin jashtë, se është shumë vështirë kur s'ki qasje në televizion dhe në internet me nejtë brenda. Edhe ministrit e kanë cilësu sikur një shërbim esencial, rryma, uji edhe interneti. Qytetarët kanë mendime të ndryshme për këtë projekt. Po e vlerësoj mirë shumë. Nëse ke mundësi me pas qasje pa para krejta, shumë mirë, pse jo? Leti nimoj njerëzve që me nevoj, se rjeti nuk është shumë. Është kitë luksus, leti nimoj njerëzve që është shumë anë e vetar. Qasja falas në internet do tjetë mundshme nga fundi kësa jave.